الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، جيت فلن دريمة لغ دريمة أيان غتن بر الله جل شأنه دشموين سبت ما يمرتون شتاظروهت دشموين سمحمد عليه الصلاة والسلام أشت ربي الله أشت درقوار الله ذا أشت ذات مثلي مرتون شتفصات تندروار بسمتار نريو نيتنا كسيبوتا جندت نميسن اذنتيفة مذايا نميسن اذليرة وتشمتا نميسن اميرسيفة تبانومرتا مير بو بلير مبي بليرة ذنتي مبي ذنتي ميرسي مين بيرسيت اشت ذتم نيان është një dhunti e cila është e pakrahasueshme me të mira tjera, me dhunti tjera, e cila nëse të humbet nuk mund të zëvendësohet me diçka tjetër. Ajo është Islami. Ky është nderi më i madh që është bë njeriu ku është dhuru feja Islame. Të nderuar besimtar, njeriu në jetën e kësaj bote ka lind i pastër, ka lind pa gjunahe, ka lind pa mëkate, ashtu si që na ka mësu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam se çdo njeri lind i pastër në fenë islame. Prandaj është e nevojshme dhe është e domosdoshme që njeriu të vazhdoj këtë program të jetës së ti, ashtu si që ka lindi pasër të jetojnë këtë bot, imbrojtur nga mëkatet dhe më në fund jeta ti të largohet prej kësaj dynjaje i pasër ashtu si që ka lindi. E kjo program që i përgjigjet njeriu të ashtu si që ka lindur është i vetmi, është Islami. Një gjithë til, Allahu Gjellëshanuhu në Kur'anin e ti në thotë, فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. إتت محمد صلى الله عليه وسلم فرشندروية فتيرا تند دريت إسلامي كسيفية شاشت إلين دونيريو نناتير نتيجة فرجيجة إسلامي pasi që neve Zoti Gjeleshanu na ka obligu që të drejtojmë jetën tonë të përkushtohemi në fenë islame, do të ndalim në këta minuta të shtjellojmë pse duhet përkushtohemi fesë islame, pse duhet me dash këtë islam, pse duhet me praktiku këtë islam, dhe cilat e në vlerat e mdhajat kësaj feje. Një prej vlerave më të mëdha që na sjell feja islame, apo që i sjell njeriu feja islame, është se e mbjell në zemrën e tij besimin. Një besim të pastër, një besim të drejtë, një besim të përkryer, të besosh Allahun gjellë shënuhu wa gjellë gjelaluhu se është kryusi i universit, është i gjalli, është i përjeshmi, është gjithë dëshguës, formësuës i gjithë shkaje, mbajtës i gjithësis, i pavdekshëm, i papërbalushëm, të besuarit se ky islam, kjo fe e përsosur ka ardh nga Allahu Gjellë Shënuhu. Andaj kjo është vlera ma madhe që neve nësijel islamin.
e fqel pra një besim të pastër. Feja islame të ndëruar besimtarë në tret që të besojmë të gjithë pejgambarët. Allahu i lërësuar thot në Kur'an, La në farri ku bejnë ahadi min rusuli. Ne muslimanët në temë tonë nuk bojmë dasim mes pejgambarëve. A i cili e beson Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, është i detyruar që të besoj Ibrahimin aleyhi salam, të besoj Musajn aleyhi salam, të besoj Isën aleyhi salatu wasalam. Kjo feje përsosër lëzër në tret që të besojnë të gjitha libra të shpalurat nga Zoti Gjelle Shënu vë Gjelle Gjelaluhu. A i cili nuk e beson të vratin që është zbritur Musajt nuk është musliman. A i cili nuk e beson zëburin që është zbritur Davudit nuk është musliman. A i cili nuk e beson Injilin që është zbritur e Isajt nuk është pjesëtar i besimit islam. Dhe me në fund e besojnë Kur'anin që është zbritur Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, liber i vetëmi cili do të mbetet derin ditën e gjykimit. Duhet të praktikojmë këtë islam vëllëzër se feja islame është fe e përkryr. Është fe e përsosur. Është fe e kompletuar. E themi këtë në plet guzim dhe në plet kërënari se islami është fe e përsosur. është fe e kompletuar. Sepse Allahu Gjellëshenuhu ka dëshmun Kur'anin e ti dhe thot, El jauma akmeltu lakum dinakum, sot ja u kompletsu islamin, e kam përsos këtë fe. Pse është e kompletuar vëzër kjo islam? Sepse flet për të gjitha sferat e që i nevojit e njëriut, për të gjitha sferat e jetës, gjdo nevoj që i paracitet njëriut, gjdo problem që i paracitet njëriut, shërimin e ka në islam. Islami vëllëzër na flet për besimin, më po mos harojmë se kjo fe, kjo besim na flet për shkollim. Kjo fe na flet për edukim. Kjo islam na flet për ekonomi. Kjo islam na flet për pastërtin. Na flet për moralin. Na flet për trashëgimin. Islami flet për martesën. Islami flet për ruajtjen e gjakut. Islami flet për ruajtjen e nderit. Islami flet për ruajtjen e pasurisë. Dhe më në fund Islami flet edhe nëse një hurme e vogël gjendet në rrugë, Islami ka sjell vendim se çfarë duhet me boket në këtë pasuri të vogël. Për këtë në flet bujari dhe krenari e themi se Islami është feja e përsosur dhe përkryer. Duhet të përkushtohemi të ndëruar besimtar në praktikimin e islamit. Sepse islami çdo obligim që ka na sjell e sjell me një urtësi shumë të madhe. Dhe çdo ndalesë që ka e ndalon teja jon, po ashtu e ka një urtësi dhe një dëmëtanje shumë të madhe. I shofim kodrat të ndëruar besimtar se si i kanë gulitur Allahu Gjelle Shënuhu në urtësin e ti absolute se si i kanë gulitur në tokë. Nuk i kanë gulitur rastisht. I kanë gulitur thellë në tokë, sepse si kur mos ishte kjo përforcimi tokës, toka dhe të mërë të dridhjen dhe dhe të shkatrohet. Ashtu si që Allahu i ka përforcu kodrat në tokë, që të mos shkatrohet toka, ashtu Allahu Gjellëshenhu me ursin e ti e kam bjellë besimin gjokësin e besimtarit që të jetë shëndresin për balë sidave dhe sprovave të kësa i bote. Nëse bëjmë një vështrim në atë që e ka urdhru Allahu Gjellëshenhu dhe të gjejmë ursi shumë të mdhaja. Ja të përmendim për shembull zëqatin. Pse Zoti e ka bo obligim zëqatin? Pse Allahu Gjellëshenu e ka bo obligim zëqatin? Sila është urësia që ti dëmtoj njerëzit?
Ata njerës të cilët punojnë, fitojnë pasurinë e tyre, që ti dëmtoj ata? Jo, absolutisht. Islami e ka dhe obligim zëqatin për ata të cilët kanë mundësi me ndjerë një pjesë pasurisë me udhëru atyre që kanë nevoj. Me pastru, me kultivu besimtarin, me bujari, me qenë bujar, me qenë rodë falenderuës, të jeni të bindur, se si kur të ipët zëqati anë këndë botës, si kur të praktikohet vetëm kjo ajet kuranor, në nxjerrjen e zëqatit, nuk do të ekziston të gjithë rruzullin toksor fëmijë që qanë nga uria, dhe nuk do të mbetet student i pashkulluar për shkak të çështjes së rënd ekonomike. Prandaj dhe për këtë arsye ka urdhëruar Allahu Gjeleshanu dhenjën e zëqatit. E marim një shembull tjetër. Mbulesa në fen islam nuk ka ardhur vëzë rastisht. E ka një domethënie të madhe, një urtësi shumë të madhe. Ka ardhur për ruajtjen e nderit të gruas, për ruajtjen e moralit të gjinisë femërore. Ka ardhur për pengimin e imoralitetin mes e imoralitetit në mesin e shoqërisë. Andaj dhe kjo është islami që sjell urtësinë shumë të mëdhaja dhe vlera shumë të mëdhaja. Një prej vlerave më të mëdhaja që na sjell vëllazër, kjo fe është, kjo fe është fe e diturisë. Duhet përkushtohemi në fen tonë dhe duhet të jemi të kënaqur sepse jemi pjesëtarë të besimit islam, jemi pjesëtarë të një feje që ndërtohet në mbi diturinë. Pse e themi se feja islam është fe diturisë? A e themi këtë vetëm se kemi dëshirë, se mi pjesëtarë të kësaj feje? Jo, jo. Ndëgjojmë, sjellim argumente, diskutojmë, ja të ndëgjojmë fjalët e para që i kanë dëgju Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam për i kryusit suprem të universit. Ja të ndëgjojmë fjalët e para, këshillat e para që i kanë zbrit njerëzimit. Ajeti kuranori i parë që i ka zbrit Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam nga Gjibrili aleyhi salatu wasallam, janë këto fjalë të ndëruar vëllazër. Allahu gjelle shënuhu thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e fjalët e para: اقرا باسم ربك الذي خلق لذو نامر تزوتي تند اتلي كريوي چدو جه لذو نامر تزوتي تند اتلي كا كريو جيشكا كيو است فيالا اي بار چه كان دجو محمد صلى الله عليه وسلم بري زوتي تون اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق لذون امر تاتي اتسلت ككريو بني جاكي تنبيكسو اقرأ وربك الاكرم لذون زوتي اتشت مبياري الذي علم بالقلم اي اتسل يمسون يريون تشكريمين علم الانسان ما لم يعلم امسون يريون اتشكنو كبيتي تندروار لذر قرآني كا جشن كتر فاشا Çka mendoni sa herë është përmendur në këtë Kur'an, në këto fletë, në këto faqe, sa herë është përmendur dituria? Me plot bindje dhe me plot përgjegjësi u them se Kur'an, në Kur'anin familjar, termi dituri është i përmendur 830 herë. 830 herë që nën kupton se më shumë kanë në fen ton, Kur'anin ton, më shumë është përmendur dituria se sa ka fletë vetë Kur'ani. Prandaj në plot gojë themi se kjo fe është fe e diturisë. Ja një shembull konkret do ta sjellim të ndëruar besimtar se çfarë vlerë jep Islami diturisë. Në fenë tonë vëllezër, gjuhëtia është e lejuar. Edhe ka zbrit një ajet kuranor se nëse gjahu është i dresuar dhe shkon e zën shtazën, këtë në kaliju Allahu Gjeleshanu. Në qofë se gjahu është i padresuar
Edhe shkon e zënë shtazën, këtë në ka ndalu Allahu Gjeleshanu. Dëmë thot, edhe, se, edhe në qofë se qeni është i dresun dhe është i ditur, në lijohet mishi, kur e zënë shtazën, qofë se jo nuk në lijohet. Kjo dëmë thot shfar vlerën fejmë tonë ka dituria. Përëndaj fej e islam është fej e vlerave, fej e vërtyteve. Duhet besimtar të praktikojnë fejnë islame dhe prej vlerave që i ka, sepse kjo fej është fej e drejtësis. Feja islame është fej e drejt. Se është islami fej e drejt? Ja do t'i përmendim disa argumente. Se islami është fej e drejtësis? E para vlezër është në fejnë ton janë të barabartë të gjithë njerëzët. Pa dalim vendi, pa dalim gjyre, pa dalim rase. Të gjithë njerëzit janë të barabartë. Qofshin e tali, ata nga lindja apo nga përëndimi. Kështu thotë Allahu Gjellëshanuhu në librin e ti. Në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, kur i dërguari Allahu Gjellëshanuhu shoqërohej me të gjithë njerëzimin. Në kohën kur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam shoqërohej me njerëz të cilët ishin të ngjyrës së zezë nga Afrika, me Bilal el-Habeshi, me njerëz kur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam shoqërohej me Suhejb el-Rumin i cili ishte nga Evropa. Paria kurishite i than Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, nëse don ti të shoqërohesh me ne dhe nëse don që ne ta përqafojmë islamin, ti duhesh ti distancosh, ti bojkotosh, të largohesh prej këtyre robërve, prej këtyre sklavëve. Kështu i nënçmuan këta njerëz. Mirë po Allahu Gjellëshanu nuk e lejoj këtë gjë, sepse islami është i drejtë. Dhe zbritja jeti kuranor ku Allahu subhanahu i thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi, mos i përbuz, mos i nënçmo, mos i bojkuto ata që adhurojnë Allahun Gjellëshanu me gjestë dhe mbrani. Në fenë tonë vlazën njerëzit jenë të barabartë. Nuk nënshmohet qenje njerëzore. Sepse Allahu Gjellëshanu në Kur'an thot, inna akramakum indallahi atqakum. Njëri u maj mirë, njëri u maj devotëshëm. Ajo që ka është të shoj, ajo që ka është të shojt për të dëshmuar se një qëpa njëri u, a është i mirë apo i keshë, është devotëshmëria, është njeti ti, është besimi ti, edhe është vepra ti. Inna akramakum indallahi atqakum. Njëri u maj mirë dhe maj devotëshëm të Zoti Gjellëshanuhu është ai cili maj sinqerti në zemrën e ti dhe në veprat e ti. Feja islam e vlazër është fe e drejtsis për arsye se kërkon prej neve që të respektojnë prindin. Kërkon prej neve që të respektojnë prindrit. Ja do të sjelim vetëm një shembull për të dëshmuar se çfarë vlere ka prindin islam. Se shumë çka kemi për të folur për respektimin e prindërve. Mirë po, vetëm me një shembull do të dëshmojmë se çfarë vlere të madhe ka respektimi prindit. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë, në atë kohë kur kishte nevojë i dërguar i Allahut që ti bashkangjiteshin ushtar për të luftuar armiqtë Allahu Gjellëshanuhu, Erë një besimtar prej Jemenit. Edhe koha të hershme ka qenë kohë me e vështirë për të dhëtua. Ka ardhë një njëri një musliman të këpëjgamberi sallallahu aleyhi wasallam,
pas një udhimi të gjatë, ende pa pushu, është ku dhe u taku me pejgamberin alayhi salatu wassalam. Dhe po i tregon synimin e tij për çfarë ka ardhur. Ka ardhur që të luftojnë rrugën e Allahut xhelleshanuhu, ka ardhur që të ndihmoj pejgamberit alayhi salatu wassalam. I dërguari Allahut ju ka përgjigj. A walidaka ahay aykin dënjërin prej prindërve gjallë? Po i përgjigjet ky musliman, po i thot, po i dërguari Allahut, të dy kam gjallë. Po i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për mos me dëshpru, a dëshiron shpërblim të madh të Zoti xhelleshanuhu? Thot, po i dërguari Allahut. I thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shko, ktheu në Jemen dhe respekto ata dy prind tu. Gjerë në vdekje, se këtu ti momentalisht e ke gjihadin. Për ty është problemi më i madh në këtë moment, më u kthy prej Medinës edhe në Jemen, prej Medinës në Jemen, për me respektu prind edhe me qenë shërbimin e tyre deri në vdekje. Kjo vëllezër është vlera edhe drejtësia që ka Islami në respektimin e prindërve. Islami vëllezër është i drejtë se kërkon prej nesh që të jemi përgjegjshëm, të kujdesshëm ndaj bonjakëve, ndaj jetimave. Edhe këtë do ta përmendim një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për dëshmu se çfarë vlera ka në Islam jetimi, përgjegjësia apo kujdesi ndaj jetimave. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i mirë i njerëzimit, njeriu më i devotshëm, vendi më i lartë që i takon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhennet. Ka thoni dërguari i Allahut, ana wa kafilul jetimi fel gjenna hakadha. Ka thoni dërguari Allahut, aj që për kujdeset për jetimin dhe që ndihmon jetimave, është në gjennet afer me e shikur këta dy gishta. Dhe këta dy gishta e në shumë afer një tjetri. E vrej njeri është pak me i malë të sa tjetri, mi përjen shumë afer. E ka thoni dërguari Allahut, për gjenë që jetimit, edhe i dërguari Allahut do të jenë në gjennet afër në një vend. E vendi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam është gjennet el firdausil ala, gjenneti ma i lartë, qka ka përgadit Allahu gjelleshanu, qka syni nuk e ka pa, veshi nuk e ka ndëgju, as zemra e njeriut nuk do të ndjenë se qka ka përgadit Allahu gjelleshanu. Islami vëllezër është fe e drejtë. Islami është të drejtësisë besimtar, se kërkon prej nesh që të jemi të drejtë në shitblerje, në raport me njëri tjetrin, mos të bëjmë hile, mos të bëjmë mashtrime. Ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditësh në treg me këshu gjendje në muslimanve se çfarë po veproj. E ka pa një musliman duke shit disa gjera ushqimore. E ka fut dorën e tij pejgamberi alayhi salatu wassalam në ushqimin, në pjesën e fund me të ushqimit. E ka pas se është i prisht kot meta ky ushqim. I ka thonë shitësit, pse po e fshehti këtë? Pse nuk po lën ushqimin pjesën e nëntme me ta pa pjesën e nëntë që ta shohin njerëzit të metën e kësaj? Sa i dërguari Allahut, këtë e ka prish shiu. Po fillon më arsitu muslimani. Ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, kjo shprehje që vlen për gjithë njerëzimin dhe vlen edhe për nejnë kohën e sodit, men gashana felej se minna, aj që në mashtron neve nuk është prej neve. Që donë të thotë, në qofë se edhe një kilogram e mashtron muslimanin, ti nuk përkon me traditën islam, nuk të takon me ukrinu edhe me thonë që e umetit Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është drejtësia vlazën që në qëllë islami. Atë sa është i drejtë vlazër islami, është i drejtë qoftë edhe në fush betej. Përveç që është i drejtë me gjithë njerëzimin, përveç që është i drejtë me prindit, përveç që është i drejtë me jetimat, përveç që është i drejtë me shëshrin ku jeton, të ndëruar besimtar, muslimani duhet me qeni drejtë edhe në fush betej. Ka dhe njëri të këtej gamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe i ka dhënë, oj dërguari Allahut, në qofë se unë jam luft,
dhe armiku kundështari im ma prej një gjymtyr të trupit. Mirë po pasi që të ma prej një gjymtyr të trupit, a jelëshon armen dhe ingrit dur dhe thot, eslem tu lillah, jëmë dërzu Allahut. Am lejohet që të vrasë, ka thonë pejgamberi alehi salatu wa salam, la të këtulhu, mos e vraj këtë njëri. Mos e vraj se ka thonë fjallë la ilahe illallah, mos e vraj se e kalon armen. Nuk është burëri me vrani njëri që nuk e ka armen në dorë. Kështu thot të ndëruar vlezër islamit. Kjo është drejtësia islamit. Kështu në thot se e jonë. Mos të bim preh. Edhe primeve të shumëta që abobohen anë këndë botës. Që esenësën e saj e din vetëm Allahu Gjellëshanu se qëfar është duke dhe. Po e të jemi të bindu se kjo islam nuk i ka rënjët në këtë shekull mi, po i ka rënjët qysh nga katër më të shekujsh. Ky islam ka zbritur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka zbrit këtë shekull, dhe për ne nuk është argument veprime çfarë i bëjmë njerëz të ndryshëm me ide të ndryshme. Unë i trash me zërin në të lartë ata njerëz të cilët bojnë veprime terroriste anë këndë botës në emër të islamit. Vetëm i përkujtoj me një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'anu hujjatun laka wa alayk. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wasallam, Kur'ani, ky Islam, ditën e gjykimit do të jetë argument për ty ose kundër teje. Për çdo njeri do të jetë argument, për muslimanin dhe jo muslimanin. Për muslimanin do të jetë argument se ka punuar me Kur'an, për jo muslimanin do të jetë argument se nuk ka punuar për Kur'an. Nuk ka punuar me Kur'anin. Andaj qëfar do të bëhet ma ta njerë që luftojnë e emër të Kur'anit dhe punojnë me uzime kunder Kur'anit. Ky islam do të jetë argument për ata njerë kunder tyre shka bojnë dhe prime terroriste që ja humbin imajin fes islame. Po ashtu i thras me zërin me të lartë edhe të gjitha ata të cilët dëshirojnë me ja hub imajin islamit duke i shfrytzu dhe prime terroriste. Ju thonë se këtë dritë që ka e kanë ngritë Allahu Gjellëshanuhu nuk mund të shuin deri në ditën e gjykimit. Islamit nuk mund t'ja humbin imazhin deri në ditën e kiametit, sepse Allahu Gjellëshanuhu ka marrë përgjegjësi për ruajtjen e islamit. Andaj vëllezër, nëse vështruam atë shka u tha më lartë, vim në një përfundim se islami është burimi drejtësisë. Islami është burimi unitetit. Islami është burimi i tolerancës. Islami është burim i moralit, burim i edukimit. Të ndëruar vëllezër, feja jo nuk ka ardhë që të praktikohet në një kontinent dhe ta nashkalohet kontinentet të tjera. Feja islame nuk ka ardhë të ndëruar besimtar që të praktikohet në një popull dhe ta nashkalohet popujt tjerë. Feja islam nuk ka ardhë vëllezër që të praktikohet në lindje dhe ta nashkalohet Perëndimi. Ashtu vëllezër, siç djeni lind në lindje dhe paron Perëndim, edhe ky islam ka lind në lindje, mirë po edhe do të parojnë Perëndim. Ashtu si gjithë njerëzimi shërbehen për vëllezërve të djelit që ka lind në lindje, edhe të gjithë njerëzimi anë këndë botës në skajet më të larta ku jeton njeriu ka dëpërtu këtë dini Allahu Gjeleshanuhu. Prandaj është shumë padritësia madhe të thuhet se islami ka lindje lindje dhe nuk në takon neve. Në qofë se djeli është i lindjes dhe nuk takon ty, atëherë do të dëmtohesh. Kështu është edhe me islami. Andaj vëllezër, feja jonë është fe që duhet praktikohet edhe në këto troje. Se kështu ka dashtë Allahu Gjellëshanu, ka dashtë të na krijojnë këto vendemi, po ka dashtë edhe islami të jetë feja jonë. E theksuam fillim të ndëruar besimtarë se njeriu ka lindi pastër. Mirë po Zoti Gjeleshanu ashtu si që dëshiron, ashtu si që ka dëshiru që ne me lind pastër, dëshiron edhe me vdekt pastër në këtë islam. Dhe kjo është këshila Allahu Gjeleshanu duke thanë, ja e juhëllëdhina amenu, o ju të cilët keni besu. La të mutun në illa o antu muslimun. Mos pranoni me vdes ndryshe, mos pranoni me vdek ndryshe vetë si musliman. Kështu ka thonë Allahu Gjeleshanu. Pse të vdesim si musliman?
Se ne nuk duhet pranojmë të vdesim ndryshe përveç si pjesëtarë besimit islam. Për arsye vëllezër të dashur se fjala e parë, pyetja e parë çka do t'i bëhet njeriu në momentin e vdekjes janë tri pyetje kryesore. Nën Rabbu kush është Zoti juaj? Nëse vjen me një përgjigje tjetër pos Zoti Gjellëshanuhu do t'jesh i shkatruar. Pyetja dytë e cila do të parashtrohet në jetën e vorrezave është ma dinu këtila është feja jote. Në qovë se përgjigjesh me një përgjigje tjetër pos dinit islam do të jesh i shkatruar i ndëruar vla. Dhe pyetja e tretë është kush është pejgamberi alayhi salatu wassalam. Në qovë se nuk e din, mirë për ti o Allah i dashur. Edhe pa besimtarët e dinë se pejgamberi Muhammed s.a.s. është i dërguar janë. Mi po me ditë se cila është vlera ti, me respektu fjallin e ti. Besimtarë të ndëruar, duhet të vdesim si musliman për arsye se pyetja që do të na shtohet poshtë në ditën e gjykimit është se ai i cili vjen ditën e gjykimit me një fe tjetër poshtë fes islame, ai do të jetë i shkatruar. Ka thonë Allahu Gjellëshanuhu, wa men yabtaghi ghayra al-islami dina. Kush kërkon fe tjetër poshtë fes islame, falen yuqbala minhu, ati nuk do t'i pranohet. Wa huwa fil akhirati min al khasirin. Dhe ajnë ditën e gjykimit do të jetë i shkatruar. Andaj vëllezër, feja jonë ka vlerat e shumëta. Pse njeri u të largohet nga ky islam? Qëfar të ngon ti që të praktikosh islamin? Qëfar të ngon ti që të jesh kënar pse jetë pjesëtar i besimit islam? Unë ju përkujtoj me një ajet kuranor ku Allahu Gjellëshanu na drejtohet neve vëllezër. Ja, ejuhel insan, o ti njeri, ma gharra kebi rabbi kel kerim. Qëfar shtyri ti, qëka gjejtë rrugë matë mirë se sa rruga islamit? Allëdhi khalaka ka fesëwa ka fa adalak. Ku gjejtë ti rrugë matë mirë se sa rrugën e zotit tëndi cili të kryojnë formën më të bukur? Ky islam vëzër kur të ngulitet në zemrat e besimtarve me vështërsi largohet. Prandaj mos i lejoni zemrat e juaja me marrë kahje tjetër poshtë rrugës udhëzimeve kuranore. Ky islam vëllazër kur është ngulitur mirë në zemrat e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë pranuar vdekjen, e kanë pranuar vdekjen dhe nuk e kanë pranuar konvertimin fe tjetër poshtë islamit. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me gjitha sprovat e tyre të mëdha që i kanë pasur e kanë shiu vdekin me krenari, të knaqur, edhe nuk kanë pranu me vdek, pos dinit Zotit Gjellëshanuhu. Një gje e til, një dëshmi e til, një burëri e til, kanë dollë të ndëruar vëllezër edhe një historinë shqiptare, në vitin 1912 në trevat e Dugagjinit, kun nga regjimi serboslav, janë detyru disa burat këti vendit të tyre trojeve që ti konvertojnë prej fes islame në fejnë ortodokse. Në vitin 1912 ka ndodhë në malin e zi dhe në lugin e baranit ku i kanë hapë varët dhe muslimanët shqiptar i kanë pa varët e ty në duke u hapë dhe nuk kanë pranu me vdek pozdinit islam. Kjo ka ndodhë dhe në treva tona vëzër dhe simtarë. Edhe kjo tokë dhe dëshmon ditën e gjykimit se ka pasa si besimtar shqiptar që kanë pranu me vdekë si musliman dhe nuk kanë pranu në asimilu në fenë ortodoks e serbe. Pse vlezëm? Kanë pas burëri, kanë pas besim shumë të madhë, kanë pas moral shumë të madhë. Ata e në shtërgjy shëjta, nuk është shumë larë. Nimi në qëndë të majtë, ende nuk o do një shekut.
Ata nuk i kanë bo për dy arsye shumë të mdhaja. E para se nuk kanë dash me dekën kufër. Nuk kanë dash me dekën fejën e slavit. Kanë dash me dekën fejën e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe dyta nuk kanë dash mu harru gjuha shqipe. Nuk kanë dash që fëmijët e tyre me fol gjuhën e slavit. Këto dy arsye vlezër i kanë shtyë ata që varët e tyre nuk është letë vlezër me pa varin për parën edhe me thonë. Ma jep një mundësi me thonë fjallën la ilahe illallah. Prandaj, qka bo me neve shumë shpejt paharojmë rrugën e Zotit Gjeleshan. Shumë shpejt i braktisim gjamiat. Shumë shpejt mërëm tradita degeneruës e vendeve të ndryshmet të botës që nuk din fare qka është prindja, as nuk din fare qka është mija, as nuk din fare qka është edukata. Prandaj vlezot, këshila ime e fundit në këtë tubim madhështor është që të praktikoni një dinin e Zotit, mos të shmangeni nga islami, të shfrytëzoni kohën para se të vi angazhimi, të shfrytëzoni rinin para se të vi pleqëria, të shfrytëzoni jetën para se të vi vdekja. Andaj e lutim Allahun xhelleshanuhu në emrat e ti të bukur, me cilësit e ti të larta, që të nga përqoj zemrat tonë në besim, që të nga pastroj për i mëkateve, që të jemi unik, që të jemi të bashkuar në Kur'anin familar dhe në hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, dhe lutja jonë e fundit është, falëndërimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala.